Islami në përmjet haditheve 2 Dhurata Kontributi vullnetar Po ashtu një rasti njashëm ka ndodhur edhe me sahabin Kab i Ben Malik I cili nuk mori pjesë në fushatën e te buhut Dhe përsta ju pëndua për mos pjesëmarin e ti Pas ju pranua pëndesa, erdi pran Muhamedit pa që aqof ja në bitë dhe i tha Me që Allahu më ka pranuar pëndesën Si mirë njohje për këtë, duhe që tër pasurin ti me tja falë Allahut dhe të dërguar të ti. Por pe i kam beri unë i ndëruar ju përgjigjë. Jo, ma e do bishme është që një pjesë të pasurisë të arruash për vete. Në këtë mënyrë, pe i kam pa që e qovë mbi të nga njëra ani motivonte dhe inziste njerëzit që të duronin dhe të falnin pasuri, nga ana tjetër u mëson të kuadrin e dhurimit e i orienton të njerëzit që të mendonin më thellë dhe para se të duronin diçka, ti kujtonin edhe antarët e familjes për të cilët ishin përgjegjis. Pas i pejkamberi yn i ndëruar, arritin me din, dhe e ti u ull pikërish në vendin që muslimanët e kishin zgjedhur për të falur namaz. Ky vend ishte prone dy fmive jetim të quajtur Suhejl dhe Sehl të cilët ishin në kujdestarin e Esad i bën zurares, dhe këte hapsire shfrydzonin për tharjen e hurmëv. I dërguar i Allahut pa që qofë mbi të, pas i tha, me lejen e Zotit, ky është vendi ku do të bujmë, i ftoj dy djemët dhe u tregoj se donë të ta blinde vendin me qëllim për të ndërtuar një mesgjitë. Kur dy djel moshat jetim shprehen dëshirën që në vend të shitjes t'ia falnin vendin të dërguarit të Allahut paqja qof mbi të, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, nuk e pranoi këtë dhuratë. Me një çmim të caktuar e bleu parcelën dhe mbi të ndërtoi xhamin mes xhidun e Beui. Nëse do të marrim parasysh se dhurata në esencë është një sjellje e këndshme që nxit dhe motivon dashurinë, miqësin dhe ndihmën reciproke e solidarizimin mes njerëzve, dhe kjo duhet të largohemi nga qëto loj qëndrimi që zbek të sielit bukur. Veçanërish do të ishte e shëmtuar që ta përmbysnim një gjest të til, duke rënduar në kënd pasaj dhe duke falur në atë mënyrë që kjo të bëhet shkak për mëri dhe armiqësi mes njerëzve. Lidhje me këtë vlen të përmendim pak që shkaktojnë dhuratat e bëra pa marë parasysh drejtsin mes fëmive dhe pjestarve të familjes. Ruajtja e drejtsis nga prindrit në dhurata që do të bëjnë fëmive sa janë gjallë, mbi të gjitha është një qështje që ka gjetur vend në praktikat dhe kshilat e pejkamberit pa që a qofën bë të. I dërguar i Allahut pa që a qofën bë të, me këmgullje ka theksuar që prindrit duhet të silen me kujdes kur të bëjnë dhurata fmive dhe që të mos i dhurojnë njerit e t'i privojnë të tjerët. Në një rast, Beshir i bënë Sadi, një pjesë të pasuris i adhurojt të birit, në manit, dhe për këtë shpreu dëshiren të amerte si dëshmitar pe i kamberin pa që e qofë mbi të. Dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të e pyeti, a u ke dhuruar dhe fëmive të tjerë diçka të njashmet? dhe me që mori përgjigje negative, i kërkoj beshirit që të tërhiqe nga dhurata që planifikonte duke thënë. Friksojuni Allahut, mba një drejtsin me sëfmive të Pas këtyre fjalve, beshiri hoqi dorë nga dhurata që donë të t'i bënd të numanit, veç mas nga fmit e tjerë. Në këtë kuadr, edhe djetarët kanë të requr vërejtjen që në dhuratat dhe kontributet për fëmijet të mos bëhet kur farë dëlimi për përfshirat e gjinor. Fjallët e e bubekrit pas i dhurojtë bijës a ishes një zetë vethkë, prafërsisht 2.612 kg hurma, që të të mblideshi në vëndin e quetur gabe, dhe e ktheu mbrap shkëtë dhuratë, tregojnë se sa i drejt ishte e indaj fëmive të tijë gjatë dhurimit pasurisë. Bije ime, pasha Allahun, më shumë se ku shdo, unë duhe që ti të bëheshe pasur pas dhe kestime. Shumë do të brengoseshe nëse do të mbesje e varfë. Të pata falur një zetë vethk hurma që do të mblidheshin. Ato që ke vjelë diri tani janë të tuot. Mirë po, tani ato janë pronë të rashgjimtarësh. Ti ke dy vlezër dhe dy modër pjesën e ngelur ndajeni me sjush në përputhje me librin e Allahut. Gjithashtu edhe fjala e të dërguarit Allahut pa që e qof mbi të, i cili thotë: "S'ka dyshim se Allahu çdo kujt me të drejtë në trashëgimi ja ka caktuar pjesën e vet. Prandaj nuk lihet testament për asnjë trashëgimtar, Buron nga ideja për të mos e lejuar dalimin mes të afrëmve dhe të rashgjimtarve dhe për të parandaluar ato që ndrime në ndarjen e pasuris që do të shkaktonin kriza dhe përqarje. Po ashtu, edhe për jashtimi pe i kamberit pa që e qofë bitë që bënë në lidhje me tërheqje e dhuratës duke thënë se, nuk është e lejuar që dikush të jabë dhuratë apo të falë diqka dhe pastaj të të rigjet nga kjo, por prindi, mund t'ja marë prapë fëmijës vetë atë që i ka thanë, mund t'interpretohet si një parim që bënd të mundur në dreqje në gabimeve. Gjithashtu, edhe bashkëshortët mund t'i japin dhurata njëri tjetrit, në mënyrë që t'i ushqenjë lidhjet me styre dhe mos t'krijojnë mërira. Kështu në ajetin e kuranit fisnik, ku thuhet, dhe jepuani me gjithë zemër grave tua i ja adhuratën e kurorës, e nëse ato ju falin me dëshirën e tyre diçka prej saj, pranojeni atë pa frikë dhe me kënaqësi. Bëhet e qartë se gratë, nëse dëshirojnë, mund t'u adhurojnë burrave të tyre dhurat në kurorës, mehrin që kanë marrë prej tyre. I i Allahut paqja qof mbi të, nuk e ka konsideruar të hijshme pranimin e dhuratës për ndonjë interes apo përfitim dhe ka kërkuar që të mos pranohet dhurata e dhënë me qëllim përfitimi. Personi i cili jep dhurat duhet marr parasysh vetëm interesin e individit dhe të shoqërisë, si dhe shpërblimin nga Allahu i Madh Nisur nga kjo, disa dietar janë shprehur se ai që e dhuron një pjesë të deveve të tij në mënyrë që ato të mos e arrin nisabin e zakatit nuk do të fitoj asë një sevap nga kjo dhurat që keqe. Gjashëm me këtë, I dërguar i Allahut pa që qof mbi të ka këshiluar që gruaja të mos bëjë dhurata që nuk do t'i pëlqenin të shoqit, në mënyrë që të mos e cënojn harmonin familjar. Pe i kanë bërë yni nderuar, i cili e ka ndaluar edhe tërheqjen nga dhurata e dhën, për të treguar se sa gje e keqe dhe e shëmtuar është marrja mbrapsht për çfarë do shkaku e dhuratës pasi kjo të kaloj në dorën e pranuesit, ka përdorur një metaforë ashpër duke e krahasuar autorin e një akti të tillë me qenin që pasi vjell, kthehet dhe hatë vjellën e vet. Ai ka mbërë i paqja qof mbi të, rreptësisht e pati ndaluar edhe Omerin, i cili deshi të ja rimerte dhuratën e dhën duke ia ja paguar çmimin. Omeri ja pati falur dikujt një kal me qëllimin që ky të merrte pjesë në luftë. Më vonë ky njeri deshi ta shiste kalin apo nuk çe kujdesur siç duhej për ta. Omeri deshi të rimar kalin duke i paguar qmimin, nda ju konsultua me pejkamberin pa që e qofë mbi të lidhur me këtë. Por i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të, duke e ndaluar nga kyve prim, i tha. Edhe nëse a i ta jep këtë kalë për një dirhem, mos e blej sepse personi a i që tërhiqet nga dhurata e dhenë, i njën qenit që ha vjellën e vetë. Gjithashtu me arabëve praktikoheshin dhuratat kushtzuara të quetuara umra, rugba dhe sukna. Ata dhuratën që i jepnin me kusht që dhuruesi i saj të ishte gjallë e quanin umra. Ato që do t'i kalonte tjetrit në rast të vdekjes së ndonjërit nga dy palët e quanin rugba. Dhe të drejtën për të banuar në një shtëpi gjatë gjithë jetës e quonin sukna. Njerëzit i bënin dhurata njëri tjetrit në këto forma, por nga që dhuratat të tila ishin a fatgjata, egziston të mundësia që të lindin kontradikta me strashgjimtarve lidhur me atës se kujt do t'imbete i pasuria në fjal në rast të vdekjes e njerit prej palve. Këto dhurata të bëra si umra dhe rukba do të vazhdonin të ishin prone dhuruesit apo do të kaloni në pronsin e marsit. Pe i kamberi ju një ndëruar, ashtu si në gjitha qështjet financiare, edhe në lidhje me këto praktika, këshilon që kushtet të përcaktohesh një qarë. A i përcjel nga Gjabiri Ben Abdullahu se, dhurata e lojt umra e dhuruar me fjalet, jo qofte jotja dhe fëmive të tu, ingelet për gjithmon marsit të dhuratës, kurse pasuria që dhurohet duke thënë, kjo pasuri i qofte jotja sa t'i gjallë, i kthejet pronarit saj kur marsit të ndrojjet, shpjegon se si duen bërë këto loj dhuratash, kurse dhurata e lidhur me përcaktimin, cili të vdes për e nesh, u këba, duke qenë se kryon të paqartësi, mund të shkakton të përqarje dhe konflikte me strashgjimtarve. Kështu që kjo tradit kishte nevoj të qartësohi e të jepe një formë që nuk do të shkakton të konflikte. Pejkamberi pa që që ofën bitë, në shumë hadithe ka thënë, Mosja falë një pasurin njëri tjetrit në formën rrugba. Me gjithet të, nëse dikush ka fituar ndo një pasurin në këtë mënyrë, a i është pronari i saj. Nga këto hadithe, kuptohet se i dërguar i Allahut nuk i ka parë me së të mirë dhuratat në formë rrugë baje. Me gjitha të ka bërë të ditur se pasurit e dhuruara në këtë mënyrë do të konsiderohen si një dhurate për hershme. Duke përcaktuar se dhuratat e falura në formën rrugë i takojnë pranua si të saj, Muhamedi pa që qofë mbi të ka parandaluar pa qartësit e mundshme. Gjithashtu, po nga hadithet e pejkamberit pa që qofë mbi të, Kuptohet se dhuratat e falura mes dy palve, duke u përcaktuar a fatin dhe sasin, por pa i lidhur me kushtin e vdekje së palve, janë të vlefshme. Kurse përsa i përket dhuratës së quetur sukna, ka ndodhur një rastit tjil. Djalit të omerit, Abdullahut, i pati takuar një shtëpi si të rashgjim nga e motra, hafsaja. Mirë po këtë shtëpi, hafsaja ja kishtë dhuruar vajzës së Zeid i bën hatabit, për ta përdorur si vendbanim, banim, sukna, gjatë tër jetës saj. Por kur ndroj jetë vajzë e Zeidit, Abdullah i bën omeri u bë pronari shtëpis që i takonte. Nga kjo kuptohet se një pasurije dhuruar në formën sukna, mund të shfrëtëzohet pa ju paguar qmimi dhe në rast të vdekjes së përdoruesit të saj, ajo i rikthejet të zotit. Si përfundim mund të themi se dhurata i B është një koncept i përgjithshëm që përmbledh të gjitha llojet e dhurimeve që bëhen duke pritur vetëm shpërblimin e Allahut, si sadakat, kontributet apo vakëfet. Se si duhet jetë dhurata në aspektin moral e njerëzor, nga këndvështrimi i dhuruesit dhe i pranuesit të saj, këtë e përcakton suneti pe i pejgamberit tonë të nderuar. Dhurata si që mund të jetë në para si pas nevojave të njeriut, mund të jetë edhe një send apo pasurije pa tunqme. Ajo mund të jetë edhe një banes ku të banohet apo ndo një fush që mund punohet. Dhurata që bëhet nga një mirë cilësore, me sinceritet dhe duke e pritur shpërblimin vetëm nga halau madhëri plot, një kohësisht e pjek shpirtërisht njëriun. Kurse dhenja e dhuratës për qëllime përfitimi, apo për t'i ikur përgjegjsis, si dhe qëndrimet tej mase lakmuese të pranuasit të dhurathës, feja jon nuk i ka miratuar. është sugjeruar që mos bëhen dhurata që do t'alini në vështirësi vetë dhuruesin e saj dhe ata që i kanën përgjegjsi. Gjithashtu, edhe tërheqja nga dhurata e dhenë nuk është konsideruar me dhendë. I vetmi përjashtim në këtë drejtim vlen për prindrit të cilit duhet jenë të drejt në daj fëmive të vetë, kështu që ata mund të tërhiqen nga dhurata e falur në njerit për e fëmive dhe kjo ka shumë rëndësi për të mos shkaktuar prishjet rendit në shoqeri. Ata që dhurojnë nga ajo që u ka falur Allahu, duke mos kërkuar me këtë diçka nga interesat e kësa i bote si pozit, respekt e famë, por vetëm pëlqimin e Allahut madhër plot, sigurisht që kanë vëpruar me vedije e këtyre ajeteve e kuranore. A ti që i jep për hirtë Allahut, ka frikë nga i dhe dëshmon për më të mirën besimit. Ne do t'ja lehtësojmë rrugën drejt shpëtimit. Kurse ati që është popratës, arrogant dhe e mohon me të mirën, besimin ne do t'ja lehtësojmë rrugën drejt dënimit